çfarë nuk duhet të lëmë kurrë në makinë kur është vapë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Dhe për më tepër, është edhe një objekt i përditshëm që as nuk e mendojmë mund të shkaktojë një problem të madh në makinën tonë. Sidomos këto ditë kur vala e të nxehtit po rreket të djegë vendin tonë, është shumë e rëndësishme të kujdesemi jo vetëm për veten, por edhe për makinën tonë. Në veçanti, po i referohemi syzeve të diellit, të cilat të kombinuara me diellin dhe temperaturat e larta, mund të shkaktojnë aksidente të paparashikuara, të cilat mendja e njeriut as që i ka imagjinuar. Dhe nëse nuk na besoni, shikoni vet imazhin e më poshtëm. Sipas British Sun, kjo foto është publikuar nga brigada e zjarfikësve të Nottinghamshire dhe tregon se çfarë mund të ndodhë nëse i lëmë syzet e diellit në makinë për një kohë të gjatë, ndërsa jashtë është nxehtë. Fotoja në fjalë, e cila tregon një makinë të djegur në Britani me një vrim në xham, po bën gjiron e internetit për të tërhequr vëmendjen se cilat gjëra nuk duhen lënë kurrë në makina në ditët e nxehta. Brigada e zjarfikësve të Nottinghamshire postoi foto në Twitter duke shkruar: "Dielli duket i fortë, ndaj keni kujdes pasi mund të shkaktoj zjarr." Zjarri u shkaktua nga syzet e diellit të mbetura në makinë. Mbajini objektet që shkaktojnë reflektim larg nga rrezet e diellit. Shumë njerëz u habitën kur pan dëmtimin e një sendi kaq të zakonshëm, të përditshëm dhe shumë prej tyre me një koment: "Nuk e dija. Faleminderit." Megjithatë, nuk janë vetëm syzet që nuk duhet mbajtur në këto ditë të nxehta nëse makina është e ekspozuar qoftë dhe disa minuta në diell. Ju duhet të shmangni lëndjen e lëndëve djegëse, përfshirë naftë a benzinë, por edhe lëngje të tjera si antidjers apo parfume. Shmangni shkrepse dhe çakmak në makinë, por edhe sende të tjera plastike që mund të digjen nën ekspozimin e diellit.